Sa janë këto partitidhën me popullin, shifet shumë qartë nga ky fakt. Në fushatat parazgjedhore, të gjithë na e shohim se sa e sa shtabe zgjedhore i hapin ata. Nuk lon mahall pa hap shtab zgjedhor. Si të përfundojnë zgjedhjet, mbyllen ato shtabe. Që do më thonë se une për ty s'kam nevojë më. Se po të kishte pas nevoja e parti për atë popull, do të kishte majtë ato shtabe vazhdimisht hapuna për të gjitha nevoja që ka populli edhe mas zgjedhjeve. Kjo shumë e dukshme, shumë e qartë. Kur për i duhesh ti ati, a i po të afrohet. E sot i punën me ty, a i po të mshel deven, ku ki me gjeti. Të regom një mu cilin politikan munësh me gjeti telefon mas zgjedhjeve. Kush të apë telefonin ti si qytetar i thjesht, që s'kim në një lidhje direkte me te, pas zgjedhjeve. Sëherë ka bova ki që i politikanti kanë ndru telefonat. Pse ata i ndrojnë telefonat? Pse ata mërzitën për poplit? Ata mërzitën për poplit? Edhe kjo është dëshmi se ajnë nuk është shërbim të poplit, por e keqë përdor poplin për intereset e veta.